por besoj që ky takim është i rëndësishëm, jo vetëm për faktin që ne kemi ardhur në Shkodër për të parë një nga zyrat tona të ngritura për ofrimin e ndihmës ligjore falas, por nga ana tjetër është shumë mirë për të kuptuar që ky nuk është një proces që kryhet vetëm nga Ministria e Drejtësisë, nga Drejtoria e Ndihmës Juridike falas, apo dhe nga kjo qendër. Por jemi të gjithë aktorët bashkë. Dhe jo pa qëllim, kjo qendër e ka vendin në këtë gjykat. Kjo qendër e ka vendin pikërisht në këtë godinë. Sepse në fund fundit ajo çfarë ne kemi interesin primar të gjithë bashkë është aksesi qytetarëve në organet e drejtësisë. Ndihma juridike falas ka qenë pjesë e reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi ka qenë shumë dimensionale dhe ka krijuar pjesë zë të ndryshme të cilat kanë patur nevojë të reformohen. Dhe një ndër to është edhe reforma në për sa i përket ndihmës juridike falas. Dhe kur them reform, ju e keni parë nga ajo çfarë shikoni në mënyrë të përditshme dhe në ato çfarë ju kryeni veprimtarinë tuaj. Dhe lidhet pikërisht me faktin që për herë të parë është vendosur në ligj që ndihma juridike falas dytësore jepet nga gjykata. Si i vetmi institucion që mund t'japi një vendim i cili është verifikon, ka mundësi të verifikojë gjithë kriteret ligjore, por nga ana tjetër është një vendim i dhënë nga gjykata. Dhe kur vendimi jepet nga gjykata, maksimumi shterohen shkallët gjyqësore, por në fakt nuk mund të diskutohet. Po të shikojmë shifrat e ndihmës juridike falas dytësore, janë pothuajse 3 deri në 4 fishin më lart se sa një vit më përpara. Që do të thotë të gjithë kemi filluar ta kuptojmë mjaft mirë se çfarë është ndihma juridike dhe si ofrohet ajo, dhe kur them të gjithë, duke përfshirë këtu dhe qytetarët, sepse në fund fundit janë ata që e kërkojnë. Dhe sado ne arrim të bëjmë ndërgjegjësimin e tyre, pa gjyqtarët, pa trupun gjykuese, pa prokurorët, e kemi të pamundur që të realizojmë informimin e qytetarëve për faktin e funksionimit të kësaj ndihme ligjore falas. Dhe për këtë absolutisht keni mirënjohjen dhe vlerësimet e mia maksimale, por duhet gjithë bashk të avijojmë këtë proces me qëllim që ndihma juridike falas dytësore të avancojë më tej për të ndihmuar sa më shumë njerëz të cilët janë në pamundësi financiare apo janë nga ato grupe interesi që plotësojnë kriteret ligjore. Reforma në drejtësi tashmë e ka ndërtuar arkitekturën e saj, ne po presim funksionimin tërësor të gjitha institucioneve të ngritura tashmë, pa dyshim shumë procese kalimtare, duke përfshirë edhe dhe duke filluar më sakt nga procesi vettingut, janë procese të cilat kanë krijuar një kosto në sistem, por kanë qenë procese domosdoshme. Dhe ne gjithë vetë dim, edhe ju që jeni prezent, se sa i nevojshëm ishte një proces i tillë. Ka krijuar një kosto për shkak të vakancave që kanë lënë në sistem, ku pa dyshim së bashku me Këshillin e Lartë Gjyqësor, ne po e adresojmë për të krijuar hartën e re gjyqësore. Por duke mbajtur në konsiderat atë çfarë unë thash pak më përpara, që është aksesi i qytetarëve në organet e drejtësisë. Jam e bindur që besoj deri në fund të këtyre të këtij muaji, ne do arrim të gjejmë një dakordsi me Këshillin e Lartë Gjyqësor për të riformuluar hartën e re gjyqësore, ku pa tjetër do duhet që në këtë hartë të re të ketë një zë të fuqishëm gjithë trupa e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Unë nuk kam asnjë dyshim që ju mund keni kryer konsultimet tuaja për sa i përket varianteve që kanë ardhur nga ministria apo nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, por unë besoj se sa më mirë se sa ju që shpeshherë një ose për një pjesë më të madhe për jush ju bie që të vini për ditë mbase nga Tirana në Shkodër apo nga qytetet tjera në Shkodër dhe kuptoni mirë edhe vështirësinë infrastrukturore, e vendosni veten edhe në kputucët e qytetarëve që do vitë të marrin drejtësi. Por patjetër duke mbajtur në konsiderat edhe një aspekt tjetër thelbësor që ka të bëjë me faktin pse ne krijuam përqendrimin e gjykatave në gjykata më të mëdha. Edhe për të rritur cilësinë, edhe për të rritur transparencën, edhe për të rritur llogaridhënien,
por edhe për të rritur profesionalizmin. Dhe të katërta këto, në proporcion me atë çfarë ne duam të krijojmë aksesin e qytetarëve në organet e drejtësisë, do të jenë mishërimi e asaj çfarë do të përbëj hartën e re gjyqësorë. Reforma në drejtësi i dha mundësinë gjyqtarëve dhe prokurorëve të jenë të pavarur dhe të paanshëm, ta ushtrojnë këtë detyrë të pandikuar nga politika, nga krimi apo dhe nga çdo faktor tjetër. Dhe unë vërtet shpresoj fort se ju do ta ushtroni këtë detyrë brenda përgjegjësive tuaja kushtetuese dhe ligjore, duke e përdorur këtë armë të fortë të pavarësisë dhe paanësisë, që tashmë e keni të përcaktuar në ligj, duke e mbrojtur dhe duke u mbajtur gjithmonë anën e qytetarëve në interes vetëm të ofrimit të shërbimit të drejtësisë. Dhe kur them këtë, patjetër ne e dim që reforma në drejtësi ka vështirësitë e saj. E kam thënë shpesh, nuk është një ndryshim infrastrukture, nuk është një ndryshim godine, nuk është një ndryshim emërtimi institucioni, është ndryshim mentaliteti. Prokurori duhet të ndryshoj mentalitetin që për çështjen e Zot vetë, nuk është më drejtuesi i prokurorisë. Ashtu siç për një pjesë të mirë të gjyqtarëve dhe prokurorëve, magjistratëve, po ashtu edhe për ne, pjesën e politikës apo dhe qytetarët, do duhet ndryshoj mentalitetin që ne nuk kemi të bëjmë. Unë si ministër drejtësie nuk kam asnjë z në kapitullin e ndikimit në sistemin e drejtësisë. Përsa kohë që emrimet, transferimet, promovimet, ndëshkimet disiplinore, tashmë i përkasin institucionet pavarura drejtësisë. Prandaj them është ndryshim mentaliteti, por do duhet gjithë bashkë, secili në rolin që kemi, me përgjegjësitë kushtetuese dhe ligjore, në një bashkëpunim konstruktiv me njëri tjetrin, ta bëjmë të mundur që reforma në drejtësi të jetë e suksesshme deri në fund. Ka patur mbështetjen e qeverisë shqiptare nga të gjitha aspektet, si për pjesën financiare, si për pjesën infrastrukturore, si për plotësimin e burimeve njerëzore, por nga ana tjetër, edhe me ndryshimet ligjore të fundit që ne realizuam, sot gjykatat e rrethëve, gjykatat e apelit, kanë mundësi të kenë njësinë e këshilltarëve ligjorë, njësinë e juristëve, të cilët do t'ju japin mundësi t'ju lehtësojnë në përgatitjen e dosjeve, në shpejtimin e proceseve gjyqësore, ashtu si dhe me ndryshimet që psuan trupat, numri i gjyqtarëve në trupat gjyqësore. Përtej rezultateve të vettingut që kanë qenë impresionuese për hir të vërtetës, përveç përtej rezultateve që kemi patur me pjesën e procedimeve disiplinore, sepse shëmbuj të cilët janë bërë për te i faktit së duat marë emra konkret, kanë treguar që pandëshkushmëria ka filluar të luftohet, dhe për ne është shumë rëndësishme, dhe nuk është vetëm për ne si politika, në është për qytetarët që ka një pritshmëri shumë klartë, është për partnerët të cilët e kanë mbështetur që herët dhe vazhdojnë ende të mbështesin. Dhe kjo mbështetje na u dha për reformën drejtësi, edhe në disa takime që unë kisha në departament shtetit së fundmi, të cilët janë të vendosur për të mbështetur në mënyrë të pakursyer zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri, për të parë si model edhe për vendet të tjera, të cilat do duhet punojnë fort për shtyllat kryesore të pavarësisë, të paanësisë, transparencës edhe llogaridhënies. Jam një ndër mbështetësit tuaj në çfarë do lloj situate që do të keni, me qëllim që të ushtroni me përgjegjshmëri detyrën tuaj. Janë raste fatkeqe ato që dëgjon, si rasti i Përmetit, i prokurorit Përmetit sot, me kërcënimet që marrin. Prandaj edhe fuqizimi nëpërmjet Komisionit të Mbrojtjes së Prokurorëve dhe Gjyqtarëve do duhet vijoj më tej, duke i dhënë mbështetje dhe mbrojtje të gjithë magjistratëve të cilët ndihen të rrezikuar për shkak të detyrës nga faktorë të ndryshëm.